Kryeministri në qofse e ndonjë që të bje, tha një gjysmë të vërtet, që tha ne taksat i kemi të karburanti, prandaj është më I shtrenjtë në Shqipëri, dhe vendet e tjera I vjenin tek makina. Pse thënë që gjysmë e vërtet? Gjatë qeverisë së Zotit Berisha, u mor një mas për ndarjen e taksave mbi automjetet në dy grupe. Grupin e parë ishin taksat të themi të qarkullimit që do vileshin mbi lëngun dhe grupi tjetër ishte taksat që do vazhdonin të vileshin mbi makinën. Zoti Rama gjithmonë përmend gjysmën e vërtetë dhe thotë ne kemi vetëm taksën mbi lëngun. Kjo nuk është e vërtetë. Ne kemi edhe taksë të përvitshme për automjetet e përdorura. Të qarkullimit, taksa e qarkullimit që një ndrysh apo jo? E qarkullimit, emrin e ka kjo që është mbi lëngun. Po, e qartë, po, dakord. E gjeti 7 lekë për liter. Dhe është nga të vetme taksa që Zoti Rama e quan pozitive, ndonë se është marrë në kohën e qeverisë Berisha. Nga 7 e ka që 27. 27 lekë për liter, bashkë me të vëshën mbi këtë pjesë, kemi 31.4 lekë që I merren shqiptarëve, në lëngun për një liter pavarësisht taksës që shqiptarët paguin mbi regjistrimin e përvitshëm të makinave të tyre. Pra unë e shikoj fare normale që hapi I parë që duhet bëj qeveria e Zotit Rama është të shfuqizoj jo sot, jo nesër, por dje, a ka mundësi ta bëj dje pikrisht të 31.4 lekë I cila Nismin që është sot, apërsisht 230 lek, do të kthej ke 200 lekshi. Më mbrapa ka masa tjera për pezullim të përkohshëm për 2-3 muaj të TVSH-s, aksizës, taksës karbonit, të tre tarifave koncesionare, të pagesave që bëhen për rilicencimin e pikave të karburanteve, mund të rishikoj me tendencë ullje për një periudhë caktuar me kohë marzhet e fitimit dhe të shumicës dhe pakicës dhe kështu me radhë.